dërgimi në përshkatim në zonat veçanta të ish Jugoslavis. Mua më kanë dërguar në gusht të vitit 1984 në kufi me Bulgarinë, në malet e Vlasinës, Ali Vlasi, Daut Morina, Ramadan Sermagjaj edhe Refik Taçi për përshkatim. Të dërguan? Më kanë dërguar në malet e Vlasinës, pas mesit të natës, dhe më kanë marrë në burgun e Vrajës, më kanë mbajtur atje me kërcnime se nëse nuk do të flisësh, nëse thjesht nuk do t'i qitësh emrat e shokve, do të pushkatojmë. Ajo ishte, si të thush, pjesa më ekstreme e ushtrimit psikologjik të dhunës, sepse nuk e din. Zotri Çegrani, po flitet për sadizëm dhe besoj që po e dëgjoni bisedë në studio. A ishte një form e till e veprimin në të gjitha komunat dhe realisht në bazë të dosjeve që keni parë ju, cilët janë emrat të cilët shquhen për këtë pjesë të trajtimit të shqiptarve? Pa shikoni, unë në për ato arhivat të UDB-s publikane dhe në Shkupë, të UDB-të që kojnë pas nga mjesë në Kovicim, kam lexuar dosjet të imbantërit dhe siglës top sekret, edhe për grupe. Por, u kam edhe një liber këtu, u kam shkrojtu, u dhe bëja diktatura. Po. U dhe bëja përdorte në diktaturë specifike, si të mos të shqiptarve, atyre të cilët ishtë në të ojzat të papëmisush, atyre që ajo i trajtante si të rezikshëm, si retentist, si enverist, si separatist, si të rezikshëm. A ka veprime të cilat keni bërë pikërisht ndaj personave që quhen irredentist dhe nuk jeni krenar për to sot, zotri Çegrani? Po, unë jam krenar për shembull, një shembull t'ju hap, gjësa ishin në flakën, në redaksin flakë e vlazrimit në Shkup, Teki Dervishi, Jusuf Gërvala, Neçbedin Soba, Mehmete Murlau, e shumë të tjerë, por të cilët edhe ndiqeshin nga rjeti që ishte në vetë redaksin, si rezident të cilën e udhishte Slavka Bilinovska, ishte zavense kryeritator. Por, zotri Çegrani, të ndalemi të këtë pjesa e shërbimit dhe të ndalemi të kjo pjesa kur le të themi ashtu, ishte duke i shërbyer UDB-s, pra. Ka ndo një moment që keni kryer ndo një vepër që nuk ju bën krenar sot? Sepse her pasere dhe për të më skryshin kësi vepra, pasaj nuk do të akishtet edhe besimin e vetë institucionit që të jeni pjesë ti. Shumë qartë, përndej erdha në konflikt të herëshëm, shumë herët me rjetin në brenda në dëbët të tam të asaj nën tokës kriminale, nën tokës shovenistë që me pronte në UDB. Dhe përndej pritë të që unë të resto të pratisesha në Amerikë, por mjerë ishtë pas këthimi të një testi, të ja vjen 51 dhe ata mund të përbosin, edhe më dënojnë në i proces të inskenuar. Po, do të ndalimi të kjo pjesë, edhe njëherë më vonë, por dua që të dalë pak të zotri Islami. Zotri Islami, në adës gjoni? Po. Zotri Islami, qëfar me ndoni jo? A funksionon edhe sot UDB-ja në Kosovë? Tash më e ka emrin tjetër, BIA. Po, para se të dalë atë, nëse më lejan 3 minuta, kisha dashtë me spjegu një historia të shkur të UDB-s dhe raporteve me levizjen tonë popullore që ishë 40-50 vjetë. Tukëm se shërbimi sekretësëm Jugoslav, në të kohë, ka qenë një prej shërbimeve më të forta në rajon, dhe jo vetëm. A ka sot? Sigurisht se po. Kur flasim, e para është në shërbimet sekretet para të financët. Nëse Kosova sot është prodhuse e keshit, dikur do 50 milion kesh në vjetë që mblenë prodhime nga Serbia, atë automatikisht u të bështë të prezime. U të bështë qyshën ato kona, i ka posë kompanit e veta, si Genexi, për shembul, ma dhe kompanit eksport-import që kanë do me botën, gjithë shka ka shkune për me të UDB-s, ma dhe kanë pas industrin ushtarake të armëve, e cila poshtë të mbetët në kontrolën e UDB-s, dhe me gjitha të financa,
ata gjithmonë kanë forcu ushtrim dhe shërbimet ushtarake dhe shërbimin sekret. Gjithmonë në luftë me armiq e mbrëmshëm apo të jashtëm të ati shtetit. Interesantja është se gjatë luftës në vitin 99, gjatë kohëve të okupimin, prej 99, me suprimimin e institucioneve të Kosovës, kam pasur shumë policë prej Serbisë, diku rreth 60,000, se cili ka qenë detyruar prej shtetit në atë kohë me i rekrutu nga dy informatorë. A i zemë të vjel, a i zemë të mbonë të lidepar, ata me rëndësimi i kryë si spion të cilët të të spionon. Pra, udba në të kohë ka po... Kryon të një sistem të treshëve. Po, paka shumë të cilët ka jënë tregu, të cilët jënë tregu shka kanë qenë zdo të pore fjetës tonë. Cilat ishin ato karakteristikat mbi të cilat rekrutohi dikush? Në shkrimet tua e keni cek shumë mirë nëse ka mundësi edhe njerë tani. Po, varet ku. Zakonisht rekrutohi.